personazh kësaj radhe me një lidhje të drejtë për drejtë, kemi avokatin nga Tirana, i cili Durim Pruthi, i cili mbrëm në mesnat ka postuar një post që zonjën e mëshuar e cila u sulmua dje, e ka njohur dhe në fakt ka treguar një histori me të që e ka mbajtur, e ka pritur në shtëpinë e saj, me lëng, me çokolata dhe më përcolli deri tek dera e borrit, siç ka thënë vet Durimi. Ai ka shpërndar po ashtu një foto me të, kështu që ta përshëndesim fillimisht Durimin. Durimi, mirëmëngjes. Përshëndetje Durim. Mirëmëngjesi. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes gjithë popullit shqiptar. Mirëmëngjes teleshikuesve të televizionit ATV, juve në studio. Faleminderit shumë, faleminderit edhe që gjetët kohë në këtë situatë shumë të mërzitshme në fakt e cila është kriju. Si e pa ngjarjen e djeshme, sidomos për faktin që keni pasur rastin të atakoni zonjën Menire, keni pasur një relacion me të, po besoj që ka qenë e shumë fishuar edhe më e rëndë. Po, tani, unë nuk kam dhe një lidhje familjare me zonin Minire. Atë lajmin e tmerrshëm kur e pash në rrjetet sociale, unë e kam parë në rrjetet sociale lajmin. Unë t'i them të drejtën, nuk e kisha idenë se për kërë bëhet fjalë, sepse ne kishim vite që nuk kishim takuar. Po, sidomos kur e kuptova edhe sidomos kur e kuptova se për kërë bëhet fjalë, nuk e di, nuk kam fjalë, jam te masa i tronditur. Edhe ajo që desha të thoja e kam njohur sepse unë kam qenë zonja Minire, është ashtë njëri i mirë me atë që kam parë unë, sa që është në nëshkruese e kallëzimit penal kundër Jablanoviçit i cili quajti nënat shqiptare, gjakovare e Gërsira në janar të vitit 2015, si dhe është në nëshkruese kundër privatizimit të egër PTK-s Kekut dhe Treqës në shtator të vitit 2012. Dhe më thënë, ajo, jo vetëm që ja dha kombit shqiptar djalin e saj, i cili dha jetën për lirinë atë dhelt, por ajo dhe firmosi bëri detyrën e saj qytetare, duke në shkruar këto dy dokumente, dhe më thënë, duke të reguar vlerën e saj, si thami. Po, si ndodhi takimi juaj? Për çfar arsye ishte takuar? Nuk, ju thash që nuk kam pasur ndonjë lidhje familjare. Po, e kuptoj, po me qenë se jeni taku me të. Urdhëroni më falni? Jo, e kuptojmë që nuk keni lidhje familjare, por si ka ndodha i takimi që keni pasur? Po pra, si që ju spjegova, isha vetëm për të marrë firmat dhe peticion dhe transmetimin. Dhe aty i minimum, dhe me kalon shumë për shtypje bujaria saj dhe bashkëshortit e saj pa tjetër. Dhe sigurisht dhe mbja dy fishot kur e kupton se për kë bëhet fjallë. Ndërko, po ashtu the që të ka pritur mirë edhe ka përcjell deri tek dera, siç ka qenë zakoni, si gjithmonë shqiptarët që janë mikpritës dhe shumë le të themi të dashur me misafirët. Si kujton bisedat? Ishin shumë të ngrohta. Ti them të drejtën, ti them shumë sinqerisht, ishin shumë të ngrohta. Ajo dashamirësia e saj, ajo cilësia e saj, nuk e di të lënte pa fjalë. Edhe dhimbja e një nëne për të birin e saj, si që kam shkuar të postimi, dhe krenaria e saj gjithashtu që biri i saj edhe jetën për lirina të dhelt, ishin të ndërlidhura me zvete, por që unë me aqë sa kam parë, ajo është një njeri mrekullon shumë. Mirë. Durim, ke thënë që si avokat që je në Tiranë për momentin, e temi nuk është se ke ndo një fuqi në dorë për të bërë, apo jo, dhe kjo të dhemë, si e pa e lajmin e mbrëmshëm, si ndjeve gjatë natës djeshme?
që them të drejtë nuk kam qenë fare mirë. Nuk e di, si, jo vetëm unë, gjithë populli shqiptar, ku po flasun për vete, nuk kam qenë mirë. Nuk e di, nuk kam fjalë, është rasti pa precedent, më duket, është shumë, nuk e di, një katastrofë që... Pra një ndjenjë jo e mirë kuptohet. Për të ndalur edhe njërë për fund tek, le themi, ato mira në shkrimi që janë mbledhur, le themi, për kauzim penal kundër kriminelëve të Serbisë, ku zonja ka marrë pjesë, po ashtu në shkrimet kundër privatizimit të Kekut, PTK-s dhe Trepçes, po ashtu, si ka qenë ajo periudhë për të? Dhe me thënë, a kishte probleme, a kishte, le themi, këtë ndoshta presione nga të tjerët? Jo, sigurisht kishte një jetë me asa kam parë të qetë, folur asa ishte të qetë, nuk është kishte ndonjë çrregullim që mund të thuash për shembull se vërehet ai njeri që nuk ka një jetë të qetë, ka një çrregullim psikomotorik, ashtu, por jo. Ajo ishte shumë në rregull. Po, jo, nuk po flas për këtë, po them, me gjithë këto veprime që i ka bërë normalisht, ka edhe nga kundërshtarët, le themi, qoftë kërcënime apo gjëra të tjera, a kishte probleme në këtë aspekt? Jo, nuk kishte, nuk kam dëgjuar për këtë. Nuk ka patur, se do kishim dëgjuar, se Gjakova nuk është Washington, të themi, që mos e kuptojmë. Pikërisht, është një qytet i vogël, le themi, i vogël në këtë vendin tonë, relativisht, nëse mund ta themi kështu, dhe pastaj gjërat mirë ndesht. Mirë durim, në qoftë se nuk kemi diçka tjetër për të shtuar se për këtë jo, rasti. Që doja të thoja unë, po, që ta qartësojmë këtë gjë, kjo që ka ndodhë është, tani unë jam asistent avokat të në Tiranë, jam bile edhe biri Gjakovës, jam asistent avokat në Tiranë. Është ajo që desha të them është që shkelur neni 3, neni 7, neni 25 i deklaratës universale për drejtat e njeriut. Është shkelur edhe konventa për eliminimin e të gjitha formave të diskriminimit ndaj grave. Do veçoja neni 19. Ku thot të drejtën për sigurime sociale, sidomos në rastet e pensionimit, papunësisë, sëmundjes, invaliditetit, të pleqërisë ose të çdo humbje tjetër të aftësisë për punësi dhe të drejtën e pushimeve të paguara, domethënë. Kjo pra është për rastin e mbrëmshëm, apo jo, janë shkelur këtë të drejtën në këtë rast. Rastin e mbrëmshëm, këtë nuk e di, vetëm po shikoja konventa, po shikoja deklaratën, kodin penal. Isha dhe jam i humbur pak në këtë. Pa tjetër. Ne në fakt ashtu ka që një pjesë e madhe publikut të, le themi, të inatozur, të humbur, edhe me reagime shumë të mirë, po e gjatë ditës së sotme dhe në vazhdim, po ashtu dhe ja lëm në dorë edhe prokuroris, kuptohet, edhe policisë, edhe gjithë organeve tjera, hetimore e gjyqësore të cilët vendosin për këtë rast. Ne të falenderojmë shumë që pranove të jesh pjesë e emisionit Mëngjesit për ndarë kujtime të mira që kemi zonin dhe për të treguar pak edhe më tepër për punën e saj. Falenderojmë shumë, Durim. Shumë faleminderit. Ju faleminderit edhe juve. Mirë takofshim në raste vetëm të mira. Patjetër, faleminderit shumë. Në raste shumë të mira se ky. Ishim shumë me këtë lidhje direkte me Skype nga Tirana, ndërkohë që ka që temi ashtu sa i përket kësaj pjesës së parë, zëret jemi munduar t'ja kushtojmë kësaj teme. Ndonë se më vonë do mundohemi që ta kemi edhe një lidhje direkte nga PEA për të parë se si është atmosfera atje, ndoshta për të marrë edhe disa mendime të qytetarëve, por edhe për të parë se si është atmosfera rreth qendrës Orenda. Patjetër, do të kemi tani një shkëputje marketingu, po ashtu edhe lajmet e orës 8, kështu që qëndroni me ne.